Jeni gëbërë dhe të u kthyen sërish në bulevardin Champs-Élysées të Parisit të shtunën për protestën fundjavë me radhë për të vijuar protestën që ka tronditur vendin. Disa qindra protestues marshuan pran Arkut të Triumfit, ku kishte një numër të lartë forcash policie. Qeveria u bërë thirrje e lekëve të verë që të mos dalin në rrugë të protestojnë pas sulmi që ndodhi më 11 dhjetor në një treg kryshlindjesh në qytetin e Strasburgut. Policia kreu kontrole të ndryshme në rrugë dhe të automjeteve në periferi të Parisit në një përpjekje për të kufizuar dhunën. Presidenti francez Emmanuel Macron vendosi të tërhiqej nga vendimi për rritjen e taksës të karburanteve, ndërsa e cilësoi të drejta protestat. Ai pranoi se Franca ka nevojë për reforma të thella dhe njoftoi rritjen e pagës minimale me 100 euro.